السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف من بيوتي تيتر؟ ثوت بيوتسيا ثوت يام امارتوار چه نن فيتا ثوت بربوري نوكا داش كور مبو كورور ثوت چه نن فيتا رشت يام امارتوار اي ثم نوك نوك دشيرا مبو كورور اها كام جناح چه يتو يم كشتان. بسم الله الحمد لله وحده ومعت. Në qovë se kjo është burit, edhe është bu akti një qahit brena dy palve, familjës tënde dhe familjës tina. Këtë kur jem martu ti, jem plëcu kushtet e martes, është lyp, vajza, është dhënë përgjigje për kujdestarit, kanë qenë dëshmitar në ta, është caktu mehri, është caktu mehri, cilë është obligim, edhe është bolja imrimi i kësaj martese. Mi po akoma nuk është ku për shamëll në feqari, më bo që është bo zyrtarish për letra kështu më ra, atër ajo martes, ajo është kurorë veç. Ajo është kurorë, për dresë e më prisu këto kushte. Edhe ka qenë prezente razia e vajzës, thëtë, kujdestari nuk i ka martu dhënë shumë, apo pa e pyta të kështu më ra. Atër është presu kurora. Në që është e oficiaris me shkun, ajo është ma mirë, përshkak se kjo masane i ka dispozitat e veta martësore, të cilat vinë si rjedhoja se saj. Për ndryshe, për dhe se e më presu atë kushtë të cilat e përmena, është lejmru martesa, njerëzit dijen, në është bot darsëm, është ndëgju zoni defit i që filan venin për këndohet për shkak një martes të kështu me rrallë që ka orën hadith për jam mirë sallallallis të dalimi mes martesis e leoritetit është mëshuarja defit atëre di që kjo është kuror, kjo vë martes dhe dohet me pas për asysh që në qofë se ka tjetër qëllën buri për cila du të me diskutu me ta, atërë është më habet në veti. Për ndryshe, nuk ka ku farë gjynohi që jeni duketuar kështisoj për dhejë se jenë plesuar kushtet të cilat i përmena në fillim. Allahu azzele, dhe mësë mire, sallallahu ala nabina Muhammed, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.